gjonave u natrun gjonat, ju si dreqin fillon të natrojnë. Këta fillon të shoh këta, po po, njerëzit e publiku, shokët e mi flasin, e shoqënia rrugës e burgut e hallet tona kanë prit të zonë. Biles me ta thënë drejtën tash me ditë tamam ata kanë prit më shumë. Sysh është një shokut tem, se s'ka lënë me na ul kush hunën kurrë, o vllas. Mirë, mirë. Se kush në krye tani me na dal me na shosh filani, filani, fil, gjithë para lloj ordinerit me shohën. Je, o, O kuli, ata kanë prit, si s'ke prit ti këtë pjesë, kanë prit ata pjesën edhe më shumë me thonë drejtën, po kuptoj pra thash, a kuptoni? Unë thash, unë e shkëputa nga e nga unë un po i shkëpus po heq 3 vjet o burr. 3 vjet pagën po i heq, unë po rri para 3 vjet, jo mas 3 vjetësh. Unë po them që në qoftë se do të ku di në qoftë se do të ishe jetu në një formë tjetër o burr. Ë Unë është me do, gjë, e kalumja jote o koli, pak a shumë ta shkruan të ardhmen. Edhe këtë e thot, jo unë, po e thot gjithkush. mirë, mirë. Këtë harroj. E kalumja ta shkruan të ardhmen tënde. Domethënë e kalumja është një investim për të ardhmen tënde. Domethënë Po nuk po kisha pas qejf unë me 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 ka me karakterin tem, me personalitetin tem, e me të kalumen teme shans nuk ka me ja lëshu kuj deri si des pas miraku i qafë, qështu na kanë mësu, qështu jena rrit edhe qështu kena me vdek. Inshallah nuk bëjnë fëmija mi si unë, o vlla, jo, s'jam dakord. A e ma men kur ke pas bo live që që punoshe në ndërtim, që që Po, që veshë telefonin atje para dite, po, e ne ishim të bo një punim në gjo, po tjegull, tash e më gjo, në vuan dem të prap, dija. tash vuan prap e Po ka pra, po më. po jo them, po pra ka Po, pas lezet e vet, domethënë ishte ishte përditshmëria burrë, e kupton? po atë të më shoh pra, atë Koli, pse kohën, më shoh, atë po. kohën me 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 tarë tu tu i hap derën karabinierëve, domethënë aty tu paraqitë tu u bë lloj-lloj S'ka bukur, budalliqesh pse me ma shoh vetëm namin mbyll. Koli kur nuk kam asnjë gjë borxh? E kuptoj pra, e kuptoj që gabimet nuk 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 po ta vë fajin ty unë vlla. Ti thjesht, domethënë, nuk i ke përtyp dot nëse nuk përtypen. Edhe unë mendoj kush o më që ke qenë këtu në TikTok, ke emrat e fortë edhe të fortit këtu sulmohen. Ti e di shumë mirë. Ë, edhe mu do më kishin sulmu, po mu më kanë sulmu ndryshe se s'pat fillu mu bo hobi e shajt, me të kisha nejtë një vit mrapa më kishin bo, më kishe kapë në mua i lapsi. E, s'di se si do e kisha menaxhu, ta them sinqerisht. Po, E të kanë sulmu edhe ty bok për zotin, po po, më. po, po Di pra, po pra, po, atëherë qe i formë kështu tjetër. Ishte e Ja, puna ke, lojë. po bile bile qëllimin e kanë pas më të keq se me mu. Po, Po më ke kuptoj mirë, unë e di se po s'po dona me hap tani ore muhabetet po, veta se kanë rënë qafë ore, me ty boll jo për ta ta them, po ta them shoku që unë të respektoj, të du fort për atë se kina kohë që njifna, po them që ë kisha pas qef me të pa tu e gëzu familjen tate, jetën tate, e vlla me këtë moshë që je ti, ç'pun ke ti aty ku je, e kupton, kaq. Kjo është e gjitha. Pastaj inshallah e ardhmja është më e mirë. Dikush, dikuj, dikush, dikuj të kanë me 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 shkel të bubasha. Për më rrë s'kmu tani ç'a me bo. Se mos unë i tjetër kish dalë, po më rrë. Dhe në kanë panis pa si pula pa kry, beso mu. Janë kanë turr si pula pa kry, për zotin e madh dhe sa si më kritikojnë, për njeri do të më ma ditë se mos e paça jetën do ishte kanë ai tjetër, i, i ardhshmi, i sulmu. Nuk ke drejt ti kushdo qofsh ti me ja sha nënën kërkuj, nuk ke drejt ti kushdo qofsh ti me ja shit fotot e familjes kërkuj, nuk ke drejt ti kushdo qofsh ti me sha as figura kombëtare, as fe, as kërkan, o vlla. Unë po flas për veten teme, po po flas për individat Se unë përgjigjem gjithmonë për veten, se nuk kam kush e di se kush e po. Në kuptimin e fjalës kanë lujt mend, kanë kanë lëshu, e kanë lëshu pa dur, kanë ikë si pula pa kry, o sha. Hap tjetri live-in, edhe thot çuna, shpërndajni live-in se kam me sha Kol Gjokën. Më fal se po marr shembull ty, eh, se të kam vlla. U shpërndajni live-in, shpërndajni live-in, share, share, po pse thonë share, share, çka ke të shaj Kolin. Ti o vlla, ti nuk është se je tu sha, o sha, po ti je tu paramenu. Nuk është se je tu sha i, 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 i lëshu fjalën nevra sipër, o Koli. Ti je tu thonë shpërndajni live-in sa më shumë njerëz të jenë që ta shajën filanin, o vlla. Çka je tu një, çka e nis, o vlla? Ka e nis, o sha. O Koli nuk e kuptojnë të sene. Janë shumë të rana, vlla. Du, si duk, si Ore, ti din historinë se kam mbetur në TikTok, momenti i paralizimit, nuk kam, kam parë të ti kam, se di kam pa hek batarisë atë la. Po po po. Kam nejt një vjet i paralizuar edhe hina. Po gjithë si do ku do, shok, kush je ti më shok si do me i sha tjetrin? Qa je ti? Jo po, unë, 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 unë. Jo, o vlla, se Intriga madhe bo këtu më burr, intriga madhe, nga boj Ta tip share live-in lavatriçe halla, madhe shok, këtu çka që po, thotë shkreta halla, halla. Nona, tezja janë tu rujt lopën, delet, ndoshta tu punu te fabrika ku, zo vlla, nuk jena miliarderë, kena një mijë halle, për i vje moral. Tani ti du, du me të sharë ty, po jo, më shok se s'munesh, më shok. S'munesh, më vlla, s'munesh, se s'la, osha, sa t'jem gjallë jere. E di ku. Po, e ka kështu o, o danger, e kuptojmë, ore, e di si a puna burr, sepse jen, është midis dy fenomeneve. E para, Kur je pjesë e një jete publike, automatikisht Nuk jam unë, nuk e kam thonë kurrë se jam. Nuk jam o vlla. Po Kam hi me kalu kohën teme unë si Po dakord tash po për aq kohë sa rriten numrat po shkojnë 1000 2000 ashtu quhet tash se ti po dole me të marr ty me të marr ty tani me çu mi fshata ene në Francë me çu ti mi fshat ku ka shqiptar do thonë oh ky Aroni që del TikTok Pse do thonë sepse ka pa diku, e kupton? Një miting, ke ke drejt me sharë një miting njonit aty ose po ti, ka koli se sa sa. Jo jo jo, jo the the du du ta lidh me këtë që them, ene ene kur deli këngëtarët, ene kur bë Cristiano Ronaldo gol, i po, ja sha krejt Barcelona. A kupton? Por që këtu është ne shqiptarët e kena kështu burr, nuk ka kollaj me me. Jo, është apo një malok shok, po apo kën bark, do me jetu jetën teme, s'ka drejt me më sha kush. Për zotin më më shava, Mund të vitë të shtëpisë. Po danger. Pa ja danger pra del jo, tjetri. Jo, del tjetri me fytyrë këtu. A ndryshe danger me me të shaj ti danger që je këtu me me ti që je me po të marr si shembull, ti që je me adresë, kështu të vin 100, po kur del tjetri me të majt konferencë për shtyp këtu tash. A ne do e lajmë se do më sharë filanit o vlla. Për zotin na, a kupton në siklet po. Gjë gjë shokun tënd kol. Janë disa personazhe në TikTok që shohin për ditë. Dhe do më thonë, ky sha këtë, ai sha këtë edhe nuk kanë normal, nuk ku vret sedra fare, unë nuk e di a bin dakord, po që se shohen në veti nuk kam vëlla më vlla, po që se kuli nuk ta nuk ta kthen shamen. Edhe e sheh se preket sedra, pse pe sha vlla? Se di se do më kuptu. Po çfarë thotë? Për shembull, o vlla se s'du me përmend kërkan apo se s'du me hi në gojën e kërkujt tash, a din. Por në qoftë se individi kënaqet kur e shan, e shan edhe ai ty, e ban sport me ty, ba ça dush, o vlla se s'po nuk e marr me zbukuru botën. Pse po shan një njeri që e sheh se preket, o vlla, edhe nuk ta kthen, e plasin aty, edhe ti më shumë i tuhesh. Çon të të bën? Se janë do, si e kanë, nuk e kanë problem. Po, po. Që i shohim tash 7 vjet, tash 10 vjet du shamin e një tjetrin shumë, e kanë shumë. Për zotin e madh, edhe bile bile më pat thënë njëri ditë tha pse jem tha me Kolin, jem me Kolin, po, po të për ty. Po, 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 po. Se më ka sha familjen. Por për këtë familje tash tash 4 vjet 4 vjet që në TikTok mbi 100 herë kam pa tu ja sha ti atij, ai ty e jeni hi për çdo javë bashkë. Do më thonë, unë s'moj inat, po me ta sha dikush ty fort, unë me ty ata si mo, se përderisa të shau ty, ai nuk ka djalë mirë, se ti nuk ja kthen as nuk merresh me këto. A po kupton? Por ta që, që shohin në vete, bo, të ta vari lesh. Po mirë, Oran, ta bëj pyetje të fundit dhe ne ta mbyllim këtë temë. Pyetja e fundit është që fakti që kjo në një moment caktuar, këto skandalet e mëdha që nisën nga e shajtmja edhe deri ke duke bërë edhe gjeste live, gjeste të flliqme. Domethënë, po, për rritje audience, për rrit, për rritje audience. Domethënë, këto veprimet, ky publiku vlla që i ndjek, shqiptarët nëpër botë, sepse pjesa më e madhe nuk janë nga Shqipëria, janë po t'i pyesësh për lokacione, rrallë del në një që thotë qytet e Shqipërisë, e ke krejt nga gjithë bota që ndjekin TikTok. Po. Tani, tani, ë po publiku vlla, sipas teje, a ka a s'ka faj këtu që Që më jo, shumë apo është thjesht është para ti je dëshmitar para 8 vjeç, 7 vjeç kam qenë në TikTok më banali. Po s'ke qenë më banali që thoshe tre fjalë, thoshe ti më banali Shtyp makina mutit a, se në të fal, po, të qushe banale dhe Fjala mua e pis, bravo. Fjala mua pis para 7 vitesh, 8 vitesh, se di tash sa, ka qenë e imja që thosha shtyp makina mutit. Edhe njerëz veshin duhen kështu thoshin ça tha ky, tani gjë këto. Për zotin, Publiku asi kohe nuk lejo këtë unë e bësha humor, po unë mora shembull i këtë fjalë, po, po. nuk lejo, nuk tolerote fjalë pista. Tani, duke, duke ardhë, i ky sistem si ka ardhë sot, kanë ikë ton familjar, ton, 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 98% e publikut sotshëm në rrjetet sociale, në live, jo vetëm në video, po flas në live, e din? Është 98% është publik nga mosha 13 deri 23 vjeç. Jo, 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 ose... për, mos i quaj ka për zotin e madh, te nuk ta quaj. Jo sepse. Me bo me të shaj, ti ke për ta pa, po arritë me i shku me e gjetë personin në në adresë falso, kanë me dalë gjithë 25 vjeç e lartë. Po pa do adoleshent. 32, 33, 35 do. Ngjarë mu. Jo, Mos i bjerm qaf kalamajve kot më thonë.